Është përkujtuar në Lezhë 553 vjetori i vdekjes së Gjergj Kasiotit Skënderbeu. Nën masa anti-Covid, autoritetet lokale bën homazh dhe vendosen kurora me lule në memorialin që ruan vendvarrimin e heroit ton kombëtar. Kryebashkiaku i Lezhës, Pirin Dreu, u shpreh se Gjergj Kasioti është e vetmja figurë që na bën bashkë të gjitheve dhe jeton në zemrën e çdo shqiptari brenda dhe jashtë vendit. Është e vetmja figurë që na bën bashkë të gjitheve në një zë, në një fjalë. Është simboli i luftës, simboli i bashkimit, simboli i njerëzit i cili sakrifikoi gjithçka. Që la ofiqet që ishin afro dhe erdi, u këthyn atë dhe bëri atë që pakush e bëri për shëndetin tonë. Të gjithë popullit Lezhës është në krenarin tonë që ne sot kemi këtë objekt kaq të rëndësishëm që simbolizon vendvarrimin e heroit tonë kombëtar dhe ne na zhdon privilegji i madh që ta kemi këtu dhe ta përkujtojmë për çdo rast, vdekje, lindje, bashkimi të shqiptarëve, luftë kundër regjimit otoman. Ishte një diplomat, ishte një njeri me vizion, ishte një njeri që la gjurën pashtyrshme, jo vetëm në çështën tonë kombëtare, po edhe në më gjërë. Është njeriu që vetëm përkujtohet, përkujtohet, vetëm flitet, flitet dhe fjalët janë pak për to, por Skënderbeu jeton akoma në zemrën e çdo shqiptari. Natyrshëm edhe ne sot jemi këtu dhe do jemi gjithmonë sa herë të ketë një datë që përkujton këtë figurë kaq të ndritur të këtij kombi. Veprimtaria organizuar nga Bashkia Lezhë për 553 vjetorin e vdekjes së Gjergj Kasiotit u mbyll me një koncert muzikal-letrar të përgatitur nga Pallati i Kulturës me këngë, recitime, krijime të ndryshme, ndërsa për shkak të pandemisë numri personave pjesëmarrës në ceremoni ishte i kufizuar.